dhe drejt për drejt nga anë e ti. Vajdrim, po e kalem e njëherë linjën të kjo. Atëherë për shëndetjen, dovëm në një hapsirë po të vajse të erët, këtu në magistralën Prishtina-Obileq, po me erët se kash në një erësirë më totale, po zhvillohet një darke, cila quhet darka e erët, këtu pra në magistralën Prishtina-Obileq. Kjo darkë është organizuar nga organizata jo qeveritare You Can Do, por për të na treguar më shumë se çka po bën kjo dhe cila është simbolika e kësaj darke, këtu pra në vetës e kam, një prej organizatorëve, Saranda Krasniqi, nga organizata You Can Do, e cila do të na tregojë më shumë lidhë për këtë ngjarje. E nderuar, faleminderit shumë për kohën dhe nëse mundesh me na tregu se kush janë pjesëmarrësit në këtë darkë dhe cila është simbolika e kësaj darkë. Faleminderit juve. Darka e errët është duke u mbajtur me qëllim të 30 orit, ditës ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuara. Qëllimi i kësaj darke të errët është të bashkëngjejmë sfida që ata hasin në përditshmërinë e tyre, që nga gjërat elementare e mëtutje, për shkak se kërkesat janë të mëdha, ndërsa ofrimi i mundësive është shumë i pakët. Aktualisht kemi shumë pjesëmarrës, faleminderit nga të gjithë. Janë këtu me ne nën kryetari i komunës Obiliqit, ka deputet, është ministri Ana Gavci, janë përfaqësues të Uleksit, janë përfaqësues të qeverisjes së mirë, disa profesorë të fakulteteve, domethënë të Prishtinës, universiteteve të Prishtinës, po ashtu kemi psikolog, kemi mjek, njashtu kemi edhe jurista, që besojmë shumë që kjo do jetë një thirrje që të ndihmojmë këta persona dhe të bëjmë më shumë për mirësimin e jetës së tyre. Aktualisht është hera e dytë, domethënë viti i dytë që ne po e mbajmë një eveniment të tillë. Për mua është kënaqësi që kësaj radhe numri është rritur dhe kemi përmirësime në disa pika, jo as të kënaqshme, por vetë se të mirat kanë filluar. Siç e dim, viti 2022 ka qenë viti personave me aftësi të kufizuara, por të jemi sinqertë, nuk është se është bërë shumë në të mirën e tyre, andaj ne do lobojmë dhe do kërkojmë nga institucionet publike që të realizohen të gjitha kërkesat që ata kanë. Tha që kë është edicioni dyti kësaj darke, a synohet të jetë tradicionale dhe vitet tjera, apo... Me fillimin e mendimit dhe implementimit të projektit të darkës së errët, kemi menduar që ta bëjmë në atë tradicionale. Kemi filluar mirë, uroj shumë që në darka tjera të jetë më shumë në mënyrë simbolike dhe jo me kërkesa kaq të mëdha, për shkak se tani ne jemi duke kërkuar për çasje të barabartë, për arsim adekuat, për gjithë përfshirje, si dhe për punësim. Faleminderit shumë për kohën. Kënaqësi. Atër bëllënat ishin këto informacionet që i sëllëm këto nga magistralja Prishtina-Obileq. Vajdrim, faleminderit shumë ju dhe bashkëbisedu.